Pas shumë vitesh, kryetari i kuvendit njërësh, presidenti i zgjedhur Ilir Meta, shkon në zyrën e ish kryeministrit dhe ish aleatit të tij Sali Berisha. Tema e bisedës, situata politike dhe marrëveshja Rama Basha. Për mediat, Meta tha se ishte i kënaqur për paktin politik. Jam shumë i lumtur që ka patur një marrëveshje sipas medias midis zotit Rama dhe zotit Basha. Kjo ka qenë ndrajime të këtij marrëveshje. Ky ka qenë kontributim të këtij marrëveshje. Le shpresojmë që çdo gjë të bëhet publike dhe kjo të interesojë standardit të zgjedhjeve, demokracisë dhe qytetarëve shqiptar. Unë nuk kam qenë ndërmjetësuesi i kësaj marrëveshje, por ju e dini që kam qenë imponuesi i saj bashkë me LSI-n, bashkë me PD-un dhe me gjithë partitë e tjera, si nga e majta dhe si nga opozita. Ilir Meta nuk dha detaje për takimin me Berishën, por ripërsëriti vlerësimin për të. Zoti Berisha është dobësia ime dhe në çdo kohë unë jam i gatshëm që ta ndjek këtë kënaqësi. Faleminderit. Ky nuk ka qenë takimi vetëm që Sali Berisha pati këtë të njëjtë. Në zyrën e tij ka shkuar edhe republikani Fatmir Mediu. E kam theksuar, ritheksoj, çdo marrëveshje ka vlerë kur ajo i shërben mundësisë që qytetarët shqiptar të jenë ata që vendosin. Nuk kam idenë se kush mund të jetë data në paketën me Kalestër që ne kemi pranuar, data ka qenë data 16. Në qoftë se ka një datë tjetër, atëherë duhet ketë një arsyetim logjik pse ka një datë tjetër. Takimet u zhvilluan vetëm pak metra larg pallatit të Kongreseve, ku ndërkohë drejtuesit e dy partive kryesore në vend, Basha dhe Rama, po detajonin marrëveshjen politike të dakordsuar një natë më parë.